Leonard Bashaliu ka shfaqur pendes para togave të zeza për ekzekutimin e bashkëfshatarit të tij Ylber Xhahysa. 36 vjeçari tha gjatë seancës së sot me gjyqësore se nuk donte ta vriste, por sipas tij Xhahysa ja kishte nxirr jetën pasi e dhunonte dhe fyente vazhdimisht. Gjatë dëshmisë së tij Bashaliu deklaroi se kohët e fundit 44 vjeçari e kishte kërcënuar dhe ndihej i rrezikuar për jetën. A i tregoj se ditën e vrasjes u takua në rastësisht në lokal dhe Ylber Xhahysa e kërcënoj. 36 vjeçari shtoj se undjej poshtëruar për para të njohurve të ti dhe filloj të urej bashkëfshatarin deri në atë mas, sa që vendosit i epte fund historisë poshtëruese. Dola jashtë dhe një mi mendime më vini në kokë. I ka nga lokali dhe mora armën, u ktheva shpejt dhe i qëllova. Fillimisht u ndjeve i lehtësuar, por u pendova shpejt, por nuk korrigjohe më ajo që bëra. Ishte tmerrshme. U kërkoj ndjes familjarëve të tij. Tha gjatë dëshmisë autori dyshuar i vrasjes. Leonard Bashaliu, i cili u la në burg nga gjykata, qolloi për vdekje me armë 44 vjeçarin Ylber Xhahysa 4 ditë më parë në një lokal në fshatin Gjoçaj të Peqinit. Fillimisht sherri nisi me karrige dhe më pas degeneroi në përdorimin e armës. Xhahysa u dërgua në spital, por nuk mundi t'i mbijetoj plagëve të marra. Mësohet se mes tyre ka pasur një konflikt të hershëm që e ka zanafillën 5 vite më parë. Sherri mes tyre nisi pasi viktime i gërvishti automjetin autorit të dyshuar të krimit. Po ashtu, Leonard Bashaliu në shqetson të fakti që Ylber Xhahysa hiqej si i fortë i fshatit.